ka mundësi apo diçka janë tash çka kanë më konë në rinia. Jo, çështja jam të para, po unë shumë më katastrofë vëllai. Para shikimet tua dhe më keq. Alo, më keq më konë. Po ta tini me një tris, dishme me bombabet. E kemi respektu një matë madhe, kemi liru vejnë, për shembul, ku ka ardhën, i kemi përshënditën, kam e në ardhën, ku e keqenive. Për ka respekti. Isholla bile, fmit e tur njëve në respektojnë. Se nuk përshkojnë ma larkë kështut. Me shvind e tur isholla njëve në respektojnë. Shotor kua, që a ki po për në recepcion të një maspori, këtë i përkrojnë budollën, budollën du të me bo si budall, për me të përkrojnë. Ta shkeqe ma keq ka mu muon. Qësh po ishe një sa drinin, sa po i respektojnë të mu shumëtit? A ka hu pak, a është zbej pak a i respekt në dajtyre? Jo pak, për shumë ka hu pun. Shumë ka hu pun, që edhe unë ju konën i ri, po të ne u konën këtë në ryshe respekti. Jemi tutën, jemi në kuqën para një më shumënit, kemi po të respekt dveqonët. Se po mendonë që tash jenë zbej dhe ka hu pa i respekti i dikorshëm? Mendonë që është problemi? Unë e pësësh, problemi i rejteve sociale, më shumëti. TikTok, Instagram, Snapchat, këta gjithmonë janë të fokusu në telefon, edhe shumët... A ka një rrima në kry? Po, rrima në kry, e që komplet, rrima në kry, vëllaj. Po, sa e dëmëtën kjo shëshërin tonë? Kjo shumë dëmëtën. Se prej mos të respektit vinë edhe të këqia tjera, më rovë, më ropa? Po, kjo është pika po që... ka mundësia apo diçka janë tash çka kanë më konë në rinia. Jo, çështja jam të para, po unë shumë më katastrofë vëllai. Para shikimet tua dhe më keq. Alo, më keq më konë. Po ta tini me një tris, diçka me bombabet, se diçka unë me të pytë për shemë si e mirë, nuk të me të pytë. A zënë gjenerata e dikur shme ma e mirë, edhe që ka pasë atër ma mirë, ose sëtë që ka ka ma mirë? Edhe gjenerata e më konë në mirë, po ka mundësia të ratë pak ma, pak e në përdur, telefonat, këta u konë respekti maj madhe u konë. E kemi respektu një matë madhe, kemi liru vejnë, për shembul, ku ka ardhën, i kemi përshënditën, që ta shumë problemo. Për shembul, qëtu i kje tri që ka mundësi i kalon një plak, qëtu të qëtë avolinë u, nësë shërën vejnë. Të nga neve në ka ardhën morë, jemi në kuqëna, jemi të tyruë me ashuë. Që edhe na kur të vim në moshën e tyne, që thojnë qka të mbjela dhe kime korë. A kemi me pasat në atë njëtën situatë si tashtë më shumë të të në pjallë? Jo, na, jo problem, vëlloj, na kemi me... kam e në ardhën kohë keqenive. Për ka respekti. Isholla bile, fmit e tur njëve në respektojnë. Se nuk përshkojnë ma larkë kështut. Me shvind e tur isholla njëve në respektojnë. Shotor kohë. Cekët shumë mirë krejt në fillim të visedes rritet sociale. A nuk ishtë dosh me kom për të mirë rritet sociale me ditë nga me ishtë fritzu? A e kanë edhe atë onën pozitive që mune me përfitu për tyne? Apo me një fjallë jemi të ishtë fritzu vetëm për të keqë? Rritet sociale të ishtë fritzu vetëm për të keqë. Që a ki po bënë rritet sociale të një maspori, këtë i përkrojnë budollën, në bëdishë. Budollën, du të me bo si budall, për me të përkrojnë rritet sociale, në TikTok, në Instagram. Ti kanë e ki po të meqen që e nikin, për shembol në TikTok një njërë të meqen që full t'i shka taman edhe me nikën këtë. Asë të njësë e nikë. Këtë i shurë si budolla, si të shotu, të fullën. A mo du mu ndërlidh pa këtëm. Pse i ndjekum nga këta që po thu ma të këqi? Oshë se na po mendoj që e kema ti notin edhe kem qef me të po t'u keqë, të sharu që dhe dite ma shumë edhe të ndjek me ta po budalopë. Po, veç për që tonë. E ko një farë knatësie, kur qenë ty të rishë budalak, apo me ndoj gabim? Po, jo, jo, që ashtu tonë, unë në menoj që ashtu që veç koki qësojë dhe ndullë, ta që benjekin këta bashkë budallë. Po, anë momentin kër është në dikon të full menë, qërë, ja, zdenë se... Dërgo është, se nuk full, a i fjollë të këshia, a i full të manë që me të binë ty që është të shkue mirë, është puna, të ta ka zë një folër të shka që zbën me folën, fjollë që zbënole, fjollë të sejnë, këtë që të shkën e nikën. Ta është për moment në vetëm bodollë të në të nikë, në për TikTok ka, a ki TikTok? Po ta është bënë e këmë hopë, një mujë i këtë ikon. Jo, të hinë shlirë këshyrë, këtë TikTok i ki si bodollë, si të shotë, si sejnë, a ku të shosh bëjë këj nikën, vëllohi. Asë mos pëm djekon TikTok se... Po, që aty honë problemi këtë. E për që to pëtë amatorë, tash kjo rinia këtë, tash këtë që ma keq ka mu muhe. Ako me ndonë që kje ku në cilin njim tashme, ka me zgjot për shumë e shumë vite. E hanë tregu që të farë që e cekë e maherë. Valoj, besoj që fu, ka me shkuve.
Ka me shku ose tash nuk ka të shku, për shembull më mshël në rrjet social. Po tash veç ato çilë. 73. A vetë tash për shembull zëto boba ja TikTok i kam uçil në foçë e ri, apet. Apet kanë më plosa nëna. Edhe gjithmonë kam shku kjo zinxhir kështu. Tere sa është rriti. Moment me bumë mos me po të rritë sociale, më mërmenja nuk zgot një 4-5 vjetë këtë stabilizuar njësët. Falemderit shumë për këtë fjallë të mira. Ju kalofshit mirë, ju përshëndes. Do thamë për këtë qeverive nuk unë pas preqëmëri, që 25 vite në bas lutës Kosovë, jam i diplomuar edhe kam vërshuar Evropën. A, i kërë pishmon që keve pru kështu edhe e kilom vendin, jo, ose me jo, pas prit, jo, halo? Jo, jo, po s'ka pritë, 25 vite prita nuk u bëzë gjë. Propozoj gjithë trive të cilat nuk je mundësi i shteti i Kosovës, një vend pune, në bas kualifikimi që ka, të vërshuar Evropën. Se po mendon që kanë humbë edhe këtu? Po kanë humbë se vëshimi njerëzve drejtë Evropës, mos përkushtimi shtetit ndaj rrujtjes e kulturës dhe traditës vendit, vjen si pasoj e humbjes kulturës dhe traditës shqiptare. Mendon që shtetit në këtë drejtim ose në këtë aspekt nuk ka punu fare heq? Jo, por 25 vite ja, fare heq s'ka punu. A mendon që jenë konë gjitha qeverit cilat kanë kalu njejtë si kjo, si dikurshme? Po, gjitha njërë. Nuk ke vrejti që kanë ndryshin? Jo, gjitha njërë. A ke pas për shambull, jo personalisht, preqmeri prej qeveris të taneshme? Une, do thamë për këtë qeverive nuk unë pas preqmeri, që 25 vite në pas lutës Kosovë, jam i diplomuar edhe kam vërshuar Evropën. Do të nuk jetën në Kosovë? Jo. Që 25 vite janë të? Jo, që një vite gjysëm. A, që një vite. Por 25 vite kam pritur nga qeverit e Kosovës që të sistemuam duke logaritur në kualifikimin tim si ma i diplomuar me kualifikim master edhe kam jam detyruar të ikë drejt Evropës. Po, a mendon që ka të tillë si ju shumë? Po, po. Edhe që nuk vlerësohet i miri këtë? Po, 50%. Edhe dita ditës interesimi është çdo ditë më i madh drejt ikjes në Evropë. Jo që pas këtë veprun në këtë mënyrë, që është tregut e krejt historinë, që ka ju kështë tonë rinis cilë të shohen këtë intervjiz, cilë të janë në pozitën si ti, të dikurshme? A i kërë pishmon që ke vepru kështu edhe e kilom vendin, jo, ose me jo, pas prit, halo? Jo, po s'ka pritë, 25 vite prita nuk u bëzë gjë, që propozoj gjithë trive të cilat nuk je mundësi i shteti i Kosovës, një vend pune, në bas kualifikimi që ka, të vërshoj Evropën. Me bot të jetin veprimësi? Po, po. Tjetër një mesaj, që ka ju kështë thori njës? Përveç punësimit, ata që nuk e gjojnë vetën këto për punësim, di qka tjetër? Po, i kështë thori njës, shkollonu, do më thanë në kolegjet më të mira të mundshme, provonë e shionë e Evropën dhe në të arme të afert, të këthemi në Kosovë të gjithë. Po ju që keni studium në Kosovë, po. A është vlerësu shkolla dhe mundi ju në vendin cilin po jetoni? Po. Në ke gjithë vetë në drejtimin cilin e keni ushtru? Pres me kalu në profesionit të cilin kam përfundur shkollimin. Kam përfunduar një orën e diplomës, tash pres përfundimin e gjuhës edhe të sistemuam në vendin e durë. Po, veç me një fjallë, në qëfë se te e ki shkollë nuk ta humbin atje? Jo. Po je kualifikuar në Evropë, nuk ke nevoj të intervenosh ministrin, zamesministrin apo kryetarin e komunës. E këtë në Kosovë po mendojnë se përveç që kanë intervenu gjithmonë, po vazhdojnë e njëjtë sistem me intervenu për dvetin, familjarin? Do më thanë, aktualisht Kosovë që 25 vite praktikohet modeli i familjarizmit edhe i nepotizmit. Si ndrumë të falimderit shumë. Kalofshit mirë, tumë.